أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العلي العظيم. نشيب إن بشتيتم الله تمروين غا شيطاني ملكوار Në emër të Zotit të gjithë mëshirëshmit, mëshirë plotit. Lavdrimi është vetëm për Zotin e botrave, të gjithë mëshirëshmit, mëshirë plotit. Sunduesit të ditës së gjykimit, vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Na udhëzo në rrugë të drejtë, në rrugën e atyre ndaj të cilve ti, o Zot, je i kënaqur, dhe jo në rrugën e atyre ndaj të cilve ti, o Zot, je i dhruar, dhe i ke bërë si të humbur. Fjala e Zotit të lartësuar është e vërtetuar. Tani po e fillojmë me lutjen tonë për para leximit të Kuranit. Edhe ju që e dëgjoni dhe jeni prezent edhe me mendje, edhe me trup, edhe me shpirtin e juaj, lutuni, pa marrë parasysh që nuk luteni me fjalë, unë do t'i lexoj, mjafton ju të thoni amin, ose në gjuhën shqipe e pranofsh o Zot këtë lutje që po e bëjmë. Bismillahirrahmanirrahim, Allahumme sali ala Muhammed wa ali Muhammed. Selami paqja qoftë për mbi Muhammedin dhe familjen e Muhammedit. O Allahu im, me të vërtet e ke zbrit Kuranin. O Allah, madhëroje dëshirën timen dajteje. O Allah, bëre Kuranin drit në shikimin tim dhe shefaat në zemrën time. O Allah, ma lërgo brengën dhe dëshprimin nga unë. O Allah, zbukuroma gjuhën time me Kur'an, amin. O Allah, zbukuroma fityrën time me Kur'an. O Allah, forcoma trupin tim me leximin e Kur'anit. Leximin e Kur'anit peshoje rënd në peshorën time. Ma bërë të mundshme leximin e Kur'anit, me respekt për ty edhe ditën edhe natën. O Allah, më ringjall me pejgamberin dhe familjen e ti të zgjedhur dhe të pastër ehli bejtin. Amin. E pranosh. Të nderuar miq, pa humbur kohën e po fillojmë, si zakonisht, çdo të martë jemi në shkollën e diturive kuranore, si që po e shihni edhe titullin e kësaj ore, dhe gjatë kësaj ore, një orë në javë, pra ne lexojmë surët e Kuranit, versetet kuranore, dhe vetëm japim komentim nga aspekti gjuhësor dhe letrar, nga se për fat të keq, Kurani në gjuhën shqipe është përkthyer nga 4-5 përkthyes, dhe ka raste kur ne lexuesit e gjuhës shqipe, duke mos e njoftur gjuhën arabe, bim në dilema të ndryshme për duke mos kuptuar. Prandaj, unë me ato pak njohuri të vogla që kam nga gjuhë arabe, gjuhët e paraprake që i përmenda. Prandaj, sot jemi tek surja Maide. Maide do më të thot për ndryshe tryeza. Është zbritur sofra.
Solidarity, falendit, është zbritur 2 muaj, diku shto 3 muaj para ndrimit jetë të profetit. Mandej, është zbritur kjo sure, pra këtu në Kur'an, në raditje, është pas surës Nisa. Mirë po, në realitet, kjo sure është zbritur pas surës Fethë. Pjesa parë, do më thënë, bën fjales përse si ndryshojnë njerëzit me udhëzimet hynore, kur jep Zoti përmes profetit, dhe pjesa e dytë e kësaj sure fletë për Trinitetin. Pra, si gjithashtu, edhe fletë për drejtësin njerëzore dhe mbajtja e besës. Pra, sa i një sharim i shkurt i vogël, pra, emërtimi Sofra ka mbetur nga arsyeja, falendet Mila, nga arsyeja se është zbritur një tregim për 12 apo për një sofër e cila është zbritur nga qielli, nga apostojt e Isaut, i cila apostojt e Isaut, pra Jezusit apo Isës alayhiselam, të cilve ju shtru kjo tryes, dhe ky ajet përmendet në ajetin, në versetin 114 të kësaj sure, pranda edhe surja emërtohet me emrin tryeza, apo në gjuhën arabe, pra emërtohet me emrin Maide tryeza. Sure, me, kjo sure gjithashtu, ka një programim dhe ka një legjislacion për udhëzim, një legjislacion, pra një ligj hynor për njerëzit që ka shumë udhëzime të bukura. Gjithsej ka 120 ajete dhe ka zbritur në Medine. Ta ne duhet ta dim, kur themi ka zbritur në Mekë, do me thënë 10 vitet e para, suret kanë zbritur në Mekë, pastaj profeti kam marrë emigrimin për në Medine për shkak torturave, shtypjeve etjera, dhe pjesën tjetër, pra disa sure janë zbritur në Medine, qytetin, pra Medine në dini ku pushon edhe trupi profetit Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi të dhe familjen e tij, si dhe disa sure kanë zbritur në Mekë. Suret të cilat kanë zbritur në Mekë, për ndryshe janë suret e shkurta, të cilat flasin më shumë për bindjen, pasha qiellin e lartë, pasha fiqet dhe ullinjet, unë e krijova, ikre, bismi rabbi, kelle dhi, ledzu në emër të Zotit tëndi cili të ka krijuar, më ndi thot, unë jam sunduesi i qiejve dhe i tokës, suretul mulk, unë e krijoj lindjen dhe vdekjen, e shumë. Pasta e thot, nëse bëni mirë, e mira do t'ju gjej, nëse bëni keq sa grimca atonit, ato do t'a shihni. Pra, ajetet, versetet të cilat, edhe suret të cilat zbresin në Mekë, janë më shumë për bindjen. Ndërkaq, kur profeti Muhammed, paqja e Zotit, qotë mbi të dhe familjen e ti, kur kalon në Medine, atëherë aty fillojnë suret, pra kaptinat, të versetet të cilat për në vete përmbajnë ligje, përmbajnë jurisprudencën islame dhe ligje për të jetuar me njerëzit, për të jetuar njerëzit sa më mirë. Vazhdojmë. Surja Maide gjithsej i ka 120 ajete. Në emër të Zotit të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. O besimtar, zbatoni marveshjet, ju lejohen kafshët, gjuetia, derisa po bëni detyrën e haqjit. Allahu me të vërtet cakton qka dëshiron. Pra, shikoni, është një urdhër shumë i prerë, dhe një loj marveshje. Muslimanët, çfarë është kjo marveshje? Është bërë një marveshje, sepse ju, si që dini, idhujtarët para profetit Muhammed, ata e kanë pas Mekën Medinën. Dhe na muslimanët e kemi obligative që ta vizitojmë Mekën Medinën për ta kryer haxhin. Mirë po, para prakisht është bërë një marveshje, është quajtur marveshja e Hudejbis në vitin e 10 të hijgjërit. Mirë po, pas asaj marveshje kanë filluar që edhe muslimanët edhe të krishterët
të e kenë si një vend, si qytet të tyre, sepse aty kanë jetuar edhe jevrejt, edhe krishterët, edhe muslimanët, edhe idhujtarë të gjithë së bashku kanë jetuar. Pranda e thot, o besimtar, zbatoni marrëveshjet, ju lejohen kafshët përveç atyre që po ju numrohen, tani poshtë tregon cilat kafshë kemi ne të ndaluara, ti gjuajmë, ti pra ti marim gjuhe tipra, ti gjuajmë mirë thamë, derisa po bëni detyren e haxhit, ka është një kohë ku shkohet Muzdelife, aty jo vetëm kafshë që nuk mundësh, sepse njerëzit kanë pas nevojë me bo gjuhe ti, me jetu e tjera e tjera, mirë pa aty nuk mundësh as edhe një milingon të mbysësh. Prandaj vazhdojmë, thot. Allahu me të vërtet cakton çka dëshiron. Pra, o besimtar, mos i gjymtoni traditat e Allahut në Islam. Pra, kur themi sunnetullah, është tradit e Allahut. A sunnetu Resulullah është tradit e profetit Muhammed. Si ka vepru, që ka thanë, që ka na ka urdru e tjera e tjera. Sunnetullah, nëse një herë Zoti e ka bërë që mos të martohen motër e vëlla, kjo është sunneti i Zotit, nuk ka mundu tjetë asë në kona Ademit, asë deri sa të bëhet dita e kiametit. Sepse shumë veta e kanë keq kuptu, jo kanë thonë se jënë martu motër me vëlla, i këtë dy bineq i kanë qenë nga motër e vëlla, edhe Zotit i ka thonë, ndroni këta motrat dhe martohuni, jo. Këtu, kjo ndoshta shkru në Bibel, unë se kam dëgju, mirë për në Kur'an, kjo është sunnetullah. Sunnetullahi nuk ka inces familjar. Por, keni në ligjërata tjera dhe aty të regot shumë mirë, se si kanë ardhë martesat e para dhe shumëzimi në kohën Ademi. Pra nda e thotë, mos e gjumtoni sunnetullah. Pra, asni verset, asni tradit të Zotit, asni fjal të Zotit, mos e gjymtoni, mos e sakatoni, traditat e Allahut në haq, as muajin e shet, kja flitet pra për haqin, as kurbanin, as ato me qafore, kanë pas lëlloj kurbana, as ato njerës që janë njësur drejt tempullit të shet, pra ka pas për para edhe të krishtert, janë drejtuar von qabes, edhe ata thot profeti mos, Zoti thot mos i pengoni, pa marë parasysh që ata para qabës silën ndryshe, mendojnë, besojnë ndryshe, sepse nuk ka mund krejtësisht me u eliminu ajo bindja e tyre në late, në uzate, në idhuje, në kukla të drurit, e të gurit, e tjera, e tjera. Pra ndaj, thot Zoti, pa marë parasysh, besimin e tyre mos i pengoni, shikoni qëfar tolerance e madhe, duke dëshiruar mirësin dhe knasin e Zotit të vetë. Pra, edhe ata e kanë Zotin e tyre. Pra, por, kur ti kryni detyrat e haxhit, atër gjahtoni. Pra, masit kryni haxhin, po ktheheni për shtëpi, keni nevojë për ushqim, gjahtoni, dhe urrejtja kundër disa njerëzve që keni për shkak se ju kanë penguar të afroni të tempull i shet, a se si mos t'ju shty që të silen i armicisht. Pra në Hudejbi, marveshja Hudejbis ka qenë, u desht me shkryt disa marveshje, për arsye që muslimanët të mos pengohen në vizitën e shtëpisë shet, qabes. Pra ndaj mirë po thotë, mosu armiconi me zveti përshkak historisë kaluar. Ndihmojeni njëri tjetrin me bamirësi, edhe të krishterin, edhe muslimanin, edhe idhujtarin, se ndoshta që ajo bamirësia jote, atë idhujtarin ka me ofru tek Zoti ytë që ti e beson. La ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Vazhdo. Dhe friksohuni Allahut, sepse Allahu është ndëshkim fort. Ajetet ku zbritë, kanë zbritë, pra këto dy ajete, dyshi dhe treti, kanë zbritë, si që thamë, në vitin e 10 hijrit në haqin lëmë të mirës. Bashdojmë, ajeti i tretë,
thotë kjo që kjo marveshja që është borë, dhe thotë mos u reni. Tu tamam caktohen një 10 pika cilat janë gjërat e ndaluara me Kur'an. Se ne muslimanët ndonjëherë nga keq interpretimet e dyshme, ndonjëherë nga jo egoja jonë, se unë dua të di më mirë, unë e spjegoj më mirë, etjera, etjera, kemi bën shumë interpretime të gabuara dhe po thuaj se çdo punë, sidomos kur sillet rreth gruas, jo është haram me këndu, jo haram muzika, jo haram kjo, jo haram deti, jo haram, do më dhe në kryrë, to janë interpretime. Haramet janë shumë të mira, të mirë të caktuara në librin e Zotit. Prandaj, neve na mjafton libri i Zotit dhe tefsiret, komentimet që i ka dhënë profeti Muhammed me njëherë pas zbritjes ajetit, i ka dhënë shokve të vet dhe njerëzve që kanë rrethu, vajzës vet dhe dhëndrit vet që ka qenë pothuajse Imam Aliut 24 orë dhe njihet si geniusi të gjitha kohrave. Ai ka qenë memorizuesi më i mirë. Ai ka mundur ta mbajë një ligjerat me gjysmë moshë më shumë duke mos përdorur shkronjën e. Elif. Pra, kjo ka qenë Imam Aliu. A mundemi ne gjysore të flasim edhe të mos e përdorim shkronjën e? Shikoni kush ka qenë Imam Aliu. Prandaj, po vazhdem. Pra, si shtam, këtu jemi tek ajeti pra i tret, ju ndalohet coftina. Këtu jenë me pikat shkru me një 10, po na veç po i kalojmë, ju pastaj kush dëshiron me dit ndalesat, sa i përket gjërave ushqimore, i keni në surën Maide, ajeti i 3. Pra, ju ndalohet coftina, edhe gjaku, edhe mishi i derrit. Ta shkurthemi gjaku, nëse kafsha nuk prehet si mas regulave, këtu na tregon profeti, thotë Zoti po thotë gjaku, po si mundet me qena e gjaku na nuk e pim u gjaku në kafshve. Po vetëm këshyre në për video për mi dhe në gjyrë i qesin atyre salamave madje edhe gjak të kafshve. Zoti na ruaj. Por, prandaj duhet me këshyrë ne që jemi musliman, ma mirë është mës me hangër në që se nuk e ka atë qenë halal. Sepse nëse hanë diçka haram, lutja jote nuk të pranohet, namazi jote nuk të pranohet, mirësia jote nuk pranohet. Por, ju spaku duhet me hulumtu në këtër marketin, me shiku vetëm gjanat ushqimore që shkruajnë halal. Nëse është gënjeshtër, nuk është më problemi joti. Edhe te kasapnica kur shkoni, në qose nuk e njifni, thoni, a i keni preme halal, ata ta japin përgjegjen. Çka është me halal? Te ky ajeti 3 i surës Maide, pra, ju ndalohet coftina edhe gjaku. Sepse, nëse e presim lopën, vetëm që shjam shënjë të në koke dhe rëzën për toke, e pastaj e presim lopën, por i janë një dy damar që nuk, që arterjet e zemrës, që ato duhet komplet me u prej, me u këput, edhe nëse gjaku shkon si qeshme, si burimi, uj me vrull, atëherë gjaku komplet muskujt e lopës shtrëngohen, edhe kur shtrëngohen muskujt e lopës, komplet ai gjaku del për jashta. Pra, keni po ndoshta ndonjëherë ju zonjat anviset, kret jemi numër një anviset, pastaj jemi mësuese, profesoresha e doktoresha, keni po shpesh herë gjaku, mishi është me gjak, ma shumë ka gjak. Do me thënë, a i mish nuk është miri prerë. Prandaj, duhet me kërku, a i keni pre, kasapit, mi thënë halal. Sepse ka raste, kur edhe lopën e ngordhur, e presin, ose nuk ja presin ato damartë. Pse nuk ja presin? Sepse gjaku, kur qëndron në muskuj, nëse 1 kg mish e ke marë, edhe ajo është në gjizë gjaku, edhe për atë arsye, për shkak në gjizës e gjakut, mishi peshon ma shumë.
Por në realitet ju po hani diçka haram të ndaluar. Pra, coftina, gjaku, mishi i derrit, edhe ajo që është e prerë në emër të ndonjë tjetrit, për para i kanë prerë në emër të latit, në emër të uzatit, e tjera e tjera, jo në emër të zotit. Dhe ajo që është e mbytur dhe e vrarë, ajo që ka është e mbytur nuk banë, as e vrarë me pushka, me altia, ku ta diun, dhe që kanë gordhur pas ndonjë rëzimi, ose është shkyer me brir edhe kanë gordhur, pra është shkyer dhe ajo kanë gordhur, e kanë shpu me brir, ose e ka hëngër ndonjë egërsir, por përveç nëse e keni therë ju, për shembull, e kanë hëngër një egërsir atë lopën apo diçka që është halal, se mishin e derrit nuk e kemi halal, atëherë na nuk mundemi me hëngër atë ushim. Por nëse ne veç e kemi pre, edhe kemi çku dikund ka ardhë një qen apo një lop ose një egërsir, ka ardhë një ujk, ka ardhë ka hëngër atë mishin asaj lopës, po paraprakisht ti e ke pre, s'ka problem. E hek vetëm atë pjesën e gjunë, e pastron edhe vazhdon. Dhe që është flijuar për hir të idolve, pra për hir të idolve. Dhe ju ndalohet shorti, ta shikon ndalesa tjetër, falli me shigjeta, ki fall me shigjeta, ki fall me letra, ki fall me kafe. Personat të cilët bëjnë fallin e këqyrin, ata janë njerëzit matu rryer të Zotit, sepse ata po i bëhen rival Zotit. Ata po i ndoshta prej 10 pyetjeve njëja qëllojnë, edhe thot, çka, e ka dit, e ka qëllu, ndoshta ka edhe si falgji që paraprakisht e kupton gjendjen tënde, e studion gjendjen tënde, edhe ta gjen, prafarsisht ta gjen fallin. Prandaj, personat që bojnë fall nuk mundin me pas bereqet, shëndet, rahati në shtëpinë e tyre, sepse ata i bëhen rival Zotit. Po plus asaj, nëse ju bëni fall, a ju ka shku dora, keni pi kafet, ka mashtru një shoqe, haj breqite se s'ka problem, 40 ditë që shduhet mu pastru trupi jot prej alkoholit kur e pin, 40 ditë, qashtu duhet, ashtu njëjtën mënyrë, pra duhet të pastrohet shpirti jot prej fallit që e ke bo, sepse i ke bo rival Zotit. Vazhdojmë, fallit dhe me shigjeta, ato janë mbrapshti, pra mbrapshti, janë amelu shejtan. Kret mbrapshtinat që i përmend Zotin Kuran, me njëherë jashton edhe amelu shejtan, janë punët e shejtanit. Faleminderit Adrian, bëni like, bëni share. 9000 janë bë, hajde të bën 15000 e të kalon. Sot shikoni tash ky ajeti numër 3 është një prej ajeteve që edhe krishterët edhe jevrejet kanë thonë, "Ua, po të na kishte zbrit neve ky ajet, u desh të mu bë një fest e madhe." Sepse feja e krishterë dhe feja hebreje këtë ajet nuk e kanë. Sepse ka shumë ajete kuranore, ju që keni lexu Kuranin edhe pastaj Biblën, jo njëherë Biblën e Kuranin, por njëherë Kuranin duhet ta lexoni 2-3 herë, pastaj kaloni te Bibla dhe keni mi pa që mos tham 90% që po 80% që është njëjtë, si Kurani, ashtu edhe Biblia, sidomos në tregimet, në rrëfimet e profetëve. Prandaj, ky ajet, ma e një në mend, surja Maide, ajeti 3, në gjysma e sajtë e poshtë, thot, është ajeti ma i bukur që mund ta ketë Kurani dhe thuhet se pas këti ajeti ma nuk ka zbrit asni ajet tjetër. Dhe pas këti ajeti, si që thamë, 2 ditë pas kësaj sure Maide tryeza, pas 2 ditëve profeti ndron jetë dhe me këta jetë byllet shpallja e Kuranit. Vazdojmë. Sot, besimtarët i kanë humbur, pa mos besimtarët, i kanë humbur të gjitha shpresat, se ju do të tërhiqeni nga feja juaj. Do më thënë, aqë shumë e ka forcu bindjen e Zotit tek njerëzit profeti, sa që thot sot ma besimtarët
e kanë humbur shpresën e tyre se juve do t'ju zbrapsin, do t'ju tërheqin nga fia juaj. Prandaj mos ju friksoni atyre, por të më friksoheni mua, pra Allahut. Mande del, el jom e kmel të dinuku, el jom e kmel të lëkum dinukum, wa e të mem të alejkum, njëmëti o rëditu lëkum, el islamu dina. Shikoni në gjënë shqipe, sot, o njerës, ju a kam përsosur fen tuaj, e mbylli misionin e vetë profeti Muhammed, dhe e kam plotësuar dhuntin time nda jush, krejtat dhuntit që mi ka dhanë Zoti, me elokuencë, me pastërti, me qiltërsi, me menquri, me urtësi, dhe thot sot, Zoti thot, e kam plotësuar dhuntin time nda jush, përmes profetit Muhammed, dhe jam i kënaqur që feja paqes të jetë fe e juaja. Këtu thot Islam, por në realitet, Islam është në gjuhën arabe, sepse feja nuk është e muslimanve, po feja e Allahut është dhe ajo quhet feja në gjuhën angleze, në gjuhën bosnjake mirë, në gjuhën shqipe paqe. Pra, sot, këtë ditë, nga Dirul Hum, 10-10 vit Hijri, para se me ndru jetë profeti, o mbyll shpalja e Kuranit, me këtë sure Maide, ajeti 3. Dhe thot kështu, dhe jam i kënaqur që feja paqës, Islame pra, të jetë fe e juaja. Kurse ai, tash vërejtje i epzoti, kurse ai, i cili do të jetë isprovuar me uri, por jo nga prirja për mëkat, sepse shikoni, ani Allahu pa dyshim fal, ai është i mëshirë plotshëm, por jo, ndonjëherë, ne sprovohemi me uri, dhe, por jo nga prirja që të bëjmë mëkat. Për shembull, jemi në një shkretin dhe ne jemi duke vdekur, pa tjetër, nuk është e lejume për shembull me hangër mishin e kuta djune, ndoni kafshe, tegre, ose diçka, ose derrit, ose me pi alkohol, mirë po ti je i privuar, por jo për me bëjmë mëkat, por që vetëm me shpëtu vetën tënde, prandaj thot, ani për ata Zoti ju falë. Ky verset ka zbritur, sepse shikoni, unë e çmoj shumë diturit edhe njohurit edhe diapazonin e vëllezërve të mi musliman që janë, që mirën vetëm me Kur'an dhe nuk i pranojnë hadithet e profetit. Ndoshta nga jo se vërtet hadithet, sidomos nga ehli suneti, në prej të cilave edhe unë kam qenë e hutuar në moshën 27 vjeqare, madje kam dyshuar në qiltërsin dhe atë përkryjën për sosjen morale të profetit të Kuranit, po kam pa profetin Muhammed të haditheve, ishte shumë i tmerrshme karakteri dhe figura e ti. Prandaj, unë i qmoj vëllazrit e mi kuranist të cilët me të vërtet kanë një diapazon të gjërë për t'i kuptuar versetet kuranore, por për kundër asaj, ajo marja e verseteve cik-cak me research, ajo ja hup vlerën kuranore, sepse në ehli bejt, si mas burimit islamit, pra familjes profetit, jo si mas sunetit të shokve të profetit, të cilët i kanë djeg hadithet, Ebu Bekri i ka djeg hadithet me njëherë si ka hinë alifat, 500 hadithet i ka shkrit me dorën e vetë, Omeri i ka djeg hadithet, madje janë gëzu populli i kanë thonë, bjerni ti mbledhim, ti të bojmë edhe ti bojmë një sahife, edhe populli janë gëzu, ti bëjmë një përmbledhje, kur
Man vund Omeri, khalifja e dytë, ja shtin flakën. Haditheve të profetit që njerëzit i kanë shkrujt, i kanë rujt, i kanë puth, i kanë dasht. Por ka pas edhe për tyre që hadithet e profetit nuk ja kanë dhënë Omerit. E kush janë kanë ata? Ata kanë qenë ehli beiti. Ka qenë veti, mamaliu, madje i mamaliu, ka qenë genius i kohës vetë. Prandaj, po e lidhim me këtë verset kuranor. Ky verset kuranor ka qenë izbritur në Gadirul Hum. Gadirul Hum është një lugin, hum i thënë, lugin, në mes të Mekës dhe Medinës. Kur profeti e përfundoi haxhin e fundit, faleminderit nëse për zemrat ju dua shumë, dhe profeti kur e përfundoi haxhin e fundit, ai u kthy edhe i zbriti ky ajet. Ndërkohë, edhe Zoti e ngushtoi profetin atë shumë sa që i tha, kumtoje, thuaje, mos e lë, nëse nuk e thuash, nuk e ke përsos fen islame. Por profeti heziton te, sepse ka, profeti ka pas një parashikim, ka qenë edhe një parashikues shumë e miri të ardhmes. Deri sot, të gjitha hadithet e vërteta, të cilat na ka tregu profeti se do të bëhet kjo, do të bëhet kjo, të gjitha kanë dalë të sakta. Edhe inshallah, edhe ardhja i Imam Mehdiu do të na bëhet e sakt. Prandaj, ky verset kuranor, na nuk mund të marim versetet kuranore si mas kuptimit në gjuhën Shqipe. Unë ju thashe dhe në fillim, mbesoni vërtet është një gjurulti e madhe me përkthimet e gjuhës Shqipe. Por si do qoftë prap, lexoni, do të gjini 90%, 80% që është miri përkthyer, ma mirë sa lexoni romane tjera, sa shikoni gjana panevojshme, lexoni hadithe të rrejshme, që profetin e kanë bon, mos të pothuaj se pedofile, kanë bon njerit, maraklit, grave, tjera, tjera, sa i lexoni hadithet, mos su merni me to, mernu me fjallën e Zotit, si që po merën sot, bota mbarë, të krishterët, njerëzit që kur pa fe, me fe, kanë fillu për shkak njerëzve, muslimanve të Palestinës, duke umbur me durimin, me bindjen e tyre, me dashurin për Zotin, me qiltërsin, me qëmërin e madhe, njerëzit kanë fillu të edhe të krishterët, thot ne knaqemi me leximin e Kuranit. Dërka që jeni musliman, 365 viti, vetëm nga një flet me lexu dy faqe, për një vit e lexoni Kuranin. A mbesoni që kur ta lexoni Kuranin spakon ja 10 faqe, keni me pa për 2 muaj ditë Kuranin e keni të kryer. Ndoshta herën e parë se kuptoni, veç kalojeni, boni, lidhoni me këtë librën e Zotit. Kur mos u boni studijues, kur mos u boni teologe, profesore, doktor. Gjithmonë Kuranit qasjoni si nxënës. Mbesoni unë ndoshta një 4-5 herë kështu e kom lexu, duke shënu, kështu, si që po e shihni, duke shënu, është po shihet, s'ka dert, duke ishë bon shënime, shkoni, anë është sen një 4-5 herë, plus që i kom shënimet këtu, që për shembul, gjdo faqe ka fletat e vetat në gjitura me shënime tefsirit, se së mundi unë gjithmonë mu koncentru me tefsir, edhe prapë, sa herë që i ledzoj gjithmonë është, hala ma shumë, tjep drit, ta knaq zemrën, ti hek perdet prej syve, ti hek perdet, thush mure, unë e kam lexu Kuranin, kjo po më duket e re, vazhdoj, prandaj, çdo verset kuranor kur zbret, ka një shkak, ka një arsye, kjo ka zbrit në surën e Gadirit, çka thot profeti, pse heziton profeti, pse heziton me tregu, sepse ai ka pas ajetit, ka dhënë edhe tefsirit, thot Zoti kumtoje se për ndryshe nuk e ke plotësu vahjin. Edhe çka thot në Kuran? Profeti kur, edhe në qose flet jashtë Kuranit, a i thot nuk flet edhe hadithet e tia kanë qenë illa wahju juha, vetëm për shkak nga shpalja e Zotit. Pra, profeti Muhammed ka qenë Kurani vetë,
Ai curca hec, ka hec me Kur'an, kur ka fol me Kur'an. Ulni kokat e juja, ulni shikimet e juaja, mo bëhuni të sinqert, mos gënjeni, vet komplet profeti Muhammed ka qenë komplet Kur'ani vërtet. Besoni kur filloni të lexoni Kur'anin, filloni të dashuroni ata, nuk mund kaloni një dit pa u marr me Kur'anin. Kur'anin kur e ke atje në raft, kur fillon ta duash, si ta shikon, ai ta jep një energji pozitive. Eja, më merr, eja më merr, eja më lexo. O robi, mund ty shumë të dua. Prandaj dua që të jesh i dashur im dhe një person thot kur bëhet i dashur i Zotit, aq shumë Zoti është i fisnik i bujar, thot, qka të shehe syri im, ka me pa syri ti, qka të prek dora im, ka me prek dora ti, jo dora e Zotit si dorë, se ai vetëm mënyrë figurative Zotit e thot, se Zotit s'ka sy, as dorë, nuk ka këto sende, nuk në ngjason neve, vazhdojmë, dhe në Gadirul Hum, e keni për mës me zatë, mës me vete kjo ajeti se du të me shku të abdesi, me abdes kemi me kry, është ajeti 6, tash jemi të ajeti 3, shbon që në kemi. Pra, dhe këtu në Gadir e keni festa e Gadirit, këtu i thot profeti mlidhni samart e deveve, se ka qenë si lugin të bëjmë një kodër, e ka palijun për krahu, edhe e për krahu, edhe hypë në maje të samarve, edhe thot i dashur i popullim, ja thot disa fjalë, një fjalim shumë të mire mban, edhe ma në fund vetëm që ka du me cek, që është shumë e rëndësi për neve, që umbyll shpalla e Kuranit, por profeti tha, men kuntum me ula fe hadha aliun me ula, ku shumë ka njoftër mua si prije si tyre, me vla pas meje e keni aliun me vla. Të gjithë dhe Omeri dhe Bubekri i than përhajr, mirë po 72 ditë pas vdekjes e profetit, u bani krushtet, prandaj ne muslimanët e harruam amanetin e profetit, që pas profetit prijes imam i joj e gjamiz, imam prijes shpirtëror e keni Aliun, e pas Aliut përmenden edhe 12 imamet e tjerë, prandaj muslimanët e përbuzën fjallën e Zotit, e përbuzën emanetin, mesajin e profetit, dhe ja, jemi të ndarë të coptuar. Vazhdojmë, të poetin, qka u lejot, edhe njëherë, festa e Gadirit në YouTube i Kbale, e keni ka 30 minuta vetëm për këta jetë, mës ndalem i më spjegu. Të pyesim qka u lejohet, tua ju lejohen ushqimet e mira, dhe ajo qka e gjahtojnë kafshët, të cilat i keni mësuar për gjahtim, pra janë ato zagart, i thojna, qënd të cilat i mësoni për gjahtim. Ashtu si që ka mësuar juve Allahu, hanja të që azën ata dhe përmend e emrin e Allahut, dhe atë rast edhe friksohuni Allahut, sepse Allahu është me të vërtet i shpejt në llogari. Sot ju lajmëroj, ju lejohen tëra ushqimet e mira, dhe ju lejohen ushqimet e ithtarve të librit, edhe ushqimet që i bëjnë të krishterët, unë për krisht lindje, e kam një shoqe gjithmonë shkojte ajo, banë o mëlsina sen, vetëm me një hersi shkojte ajo, thot Iqbal, mos e ki problem se nuk i kjo mëlsira nuk ka rum, e dini rum alkohol. Pra edhe kjo mëlsira nuk është e bërë me yndyrë të derrit, po me vaj. Kështu që edhe këtu thot, ti hani ushqimet e idhtarve të librit, do më thonë, shkoni, kremtoja një more dit lindjet, kremtoja një bani ko ishe lëksen të krishterët, idhtarët e librit janë. Që Zoti po të regon, ti kur t'ja hanë ushqimi normal që ki me hyje, ki me dal me ta. Edhe atyre u lejon ushqimet e tua janë. Gjithashtu edhe besimtarëve të ndershëm, besimtarët, e ndershme, i keni të lejuara, por edhe ato që janë të ndershme prej atyne që është dhënë libri, edhe ato gratë krishtera që janë dhënë libri, nuk janë idhujtare, por gratë krishtera të ndershme,
janë të lejuara për ju, pra krishterët, jevrejet e tjera, për para ju shpasi që tua jepni dhuratën e kurorës, pra e jo t'i keni, kurorës dhe tyre dhe mendere fisni kritë, ja jep një dhuratën e kunorës, si mëslimanës që e bën, i jep dhuratë kunorës, ja bën një qahin, edhe këtyre të krishterave, ja jep një qahin edhe dhuratën e kurorës. Por, krishterve, jevreve, që besojnë Zotit, që besojnë Torës, a jo ateistve, jo jedhujtarve, jo budistve, pra nuk guxon vajzën e tyre me marë për grue. Sepse ata nuk i besojnë Zotit, ateisti nuk i beson Zotit. Madje në rast se unë jam besimtare dhe burri im kalon në ateizm edhe thot nga sot nuk i besoj Zotit, e drejta ime si besimtare më njëherë unë duhet me u shkurorzu nga i burr. E lene mo me shku një vajzë me marë një pabesimtar ateist. Me njëherë, para se më njoftu, i thumë falë, a beson ti në Zotin? Se tash rinia nuk me dim si po jetojnë, qa po jetojnë. Pra, gjithashtu dhe besimtare të ndeshme, pra ti jep një dhuratat, me nderë dhe fisnikri, e jo të bën një moralitet, kur vëri me to, dhe ti merni si mikesha, si dashnore. Pra jo për dashnore, në që se do në me marë, mere grue, jo mi keshe dashnore. Ndërsa i që mohon besimin e ati, i ka shkruar kot puna e vetë. A i do të jetë i humbur në botën tjetën. Ndërsa i që mohon besimin, e mohon besimina, si kur këta grupi të qanit, e kanë mohu besimin në Zotë. Mirë po, është drejtë e tyre, na këtu nuk kemi të drejtën diçka mindo dhe asë një qime e flokve nuk ban me i mungu, mirë po është drejtë e tyre me boqë ka të dojmë, po jo në mënyrë haptas të thrasin në përqarje, në urejtje, në mosdurim fetar. Sepse ata e kanë një mosdurim fetar, por nuk e kanë ndaj islamit tradicional. Une madje kam folë në internet edhe ata shumë mirë më kanë kuptu në ligjëratat e mia, sepse ata janë eritu nga muslimanët e jo nga Kurani, të cilin nuk e kanë studiuar. Se të po ta kishin studiuar, nuk kishin arrit me kriju ato lidhjet, lëvizjet e deçanit, thirje kunder besimtarve largimit nga feja islame. Mund të shtëthush nga sektet e ndryshme, të cilat na kanë sha kombin, na kanë sha flamurin, na kanë sha figurat kontare, na kanë fynë nënën Teres, ma djeve në gjehenem na kanë qu, e tjera, e tjera. Mund të përcaktohësh kunder kujt jemi, po jo kunder komplet fes islame. Ti fen islame nuk e njem. Qka do me thonë fobi? Fobi do me thonë kur frigohësh për diçka qka nuk e njohësh. Rëndaj ne juftojmë që ta njihni fen islame, jo prej muslimanve, po prej librit të ti. Vazhdojmë. E tash e kemi një ajet, po mundemi sa shihemi, sa shihet o besimtar, kur niseni të falni namazin, lani fytyra tuaja, edhe duar tuaja me gjithë bryla, kurse kokën tuaj fërkone bani mes, edhe këmbët tuaja deri mbi zogs të këmbës. Dhe nëse nuk jeni të papastër, atëherë bjeni pra papastër gjunup, atëherë pastrohoni. Të nderuar miq, si thash edhe më parë, çdo herë kur ka zbrit një ajet kuranor, profeti ka qenë aty. Profeti ka treguar Imam Aliut. Imam Aliu ka qenë memorizuesi genius që s'ka mund as një fjalë, as një shkronjë me i hik. Po plus asaj, kur e sheh një dit nervoz Imam Aliu profetin, edhe shomte profeti, sepse i kishte arë shpalja edhe i tregon të Zotit qka me bo, po a i kishte hezitim, si kurse Musa shka tha, o Zot, unë si kom i shku të faraoni, tha kur unë po belbzoj,
Si mund të mune me bo gara para faraoni, që a i thosht të unë jam zot, kanë me, asi, zot i tha hecec, tha shko, tha se, rabi shrahli sadri vesir li emri, vahlu luk dhe të milisan jef ka hukavli, o zot, ma lehtëso punën time, ma zgjaro krahrorin tim, se këtu kishte siklet, ma zgjidh njën nga goja ime, që ta kuptojnë fjallën time? Edhe profetit Muhammed, gjithmonë tha Aliu, ja Resul Allah, çfarë gjendje ki? Ja Resul Allah, je shumë i shqetësuar. A ta shkruaj edhe që gjendjen tënde? Profeti tha shkruaje, shkruaje, shkruaje. Shikoni të nderuar miq, nuk mundet Kurani pa tefsir. E mrenda në tefsir ka hadithe. A, që ka hadithe të rrejshme, prap kemi rrugdalje. Çka thot Kurani? Çka thot profeti Muhammed? Kush e thot një hadith të rrejshëm, në ditë kiametit flak nga goja do të qesë. Mande i thot, nëse një vjen një hadith, edhe ai hadithi nuk përputhet me Kuranin, thot, gjujeni për te murit, nuk e kam thanë unë. Do me thënë që burimi kryesor i haditheve është nga Ehli Bejti, sepse vajza jeme, këto gjonat e mija, këto librat e mija, i runë me knatësi, me dëshir, mandje thot, ah, bre, mam, s'ke pas mundësi me i botu librat e tua, unë kom e t'i botu. Djali ime, vajza ime, njësoj ka qenë edhe të profeti Muhammed, 12 stërnipa, edhe vajza e ti, edhe 12 imamët, stërnipat e ti imam, i a kanë bartë hadithet, thonjet, veprimet, a ka flet në krahun e djath, a ka flet në krahun e majt, e ka pa edhe Aisha, edhe Selemja, sepse edhe ai ka qenë njeri, ka jetu me gruan e vetë, e ka pa edhe vajza vetë, kur ka flet mas dite, e tjera, e tjera. Prandaj, ky hadith, me njëherë ka ardhë dhe interpretimi profetit Muhammed. Ta shëbije këtu, thot, o besimtar, kur të niseni të fani namaz, kjo lidhet pak edhe me surën Nisa, ajeti 34. Thot, kështu, e kemi ledzu këta, veç po e përsëritit, o besimtar, mos u falni kur jeni të dehur, derisa nuk e dini se çka po thoni, dhe kur jeni të papastër, vetëm nëse jeni në rrugëthtar, pra të papastër, kur je i dehur, tashti nuk e din a je më fanë një shprejhje gjunup, a ke pas jashtëqitje, a ke pas ato, a këto, a fjalët e tua nuk e ke në kontrol, shpirtin të ndë ki katastrofë, edhe i dehur, edhe i gjunup, kur je mas mardhënje seksuale, njeri u kalon në një gjendje kafshore, të kafshës, edhe prap duhet të kthehet me pastrimin e trupit të merë gusur. Pra, shikojmë këtu, para se me marë abdes, janë 4 kushte. Do me thonë, duhet me pas duart e pastërta, trupin e pastërt, ftyrën e pastërt me pas, pastaj me marë abdes. Sepse, këtu po thotë, hyni në, para se të shkoni në namaz, merë një abdes. Pra, nuk po thotë lahoni, po merë një abdes. Abdes, pra, vjen fjala ab, nga gjua perse, ab i thojnë ujit, dest dora, pra dorën me mush me uj. Po kamet kjo fjala, ab dest nga gjuha perse. Pra ndaj, para se me marë abdesin, na nëse nuk jemi të pastër, nuk mundemi me marë abdesin, në që se s'kemi marë të aret, nuk jemi pastru, kam të nga kanë shkel dikund nga i urin, apo në diçka nga i ndytësin e macës e qenit, e diçka tjetër, pra të arsye nuk preferohen kafshët në shpi, se janë komunitet tjetër, nuk ka të bëjmë me njerëzit, na jemi komuniteti njeri, ata janë komuniteti kafsh, ata i kanë vendin veç, njerëzit veç, pra ndaj, para brakish, para abdesit, duhet me u pastru, me i pas që të 4 kushte, sepse abdesti nuk të pastron, po atër shka bon abdesi? Abdesi, merni, kur të nisini për namaz, abdesit të afron. Qka më afron? Te Zoti më afron. Kur beten il Allah? Vendosa me marë abdes, me ju afru Zotit. Kaq, Bismillahirrahmanirrahim, vendosa me marë abdes, me ju afru Allahut.
Pra, kjo është një ritual që dikush për shembull nga sufistët nuk i kanë këto gjanat me rëndësi, po unë i përuroj ata që kanë mund me ngrit në nivellet e larta shpirtërore, në zhvillimin e vetë shpirtëror, në ngritje shpirtërore, do shta pa i përdor që të ritualet. Po këto rituale janë të vogla që cilat të pastrojnë shpirtin. Abdesit të pa, ka dy kuptime, e ka pastërtin e shëndetit, pra i pastron trupin, dhamt, trupin tonë dhe pastron, dhe e ka pastërtin shpirtërore, pra morale, afrimit të Zotit. Dy të mira i ka. Prandaj, thotë, tash, kur e marim abdesin, na nuk e marim abdesin për mu pastru, por vetëm mu ngrit të Allahu. Mu afru Zotit, po a duhet me marë abdesin, mi la dhamt, me la hunden, veshët, qafën, kamët, o rup, me qitë në lavaman, me la mirë, me fërku mirë, a duhet që to mi bo? Profeti, këto janë mustehabe, nuk janë farze, po janë vepra që mundesh mi bo, mirë po profeti, këto i ka bo para. Para abdesit këto i ka bo, dhe abdesi nga aspekti shpirtër fizik, abdesi ta largon plokshtin, ta largon gjumin, pra nga aspekti fizik, a nga aspekti shpirtëror, abdesi dë bon që ti të jesh shumë shpirtëror, shumë i pastër me shpirt, sepse ti me këtë gjest, me këto ritual, afrohesht e Zoti. Unë ju thash, abdesin do t'a marë vetëm me një gotë ujë. Kështu, përmi shami, përmi këtë bluzën, pashe së mundi une me ngrejtë, me shplut krahët, jam me mbulume, por do t'a marim edhe do të bisedojmë, po pak t'a këshuri, do më thënë largon plokështin, i del gjumi, pra, edhe është i gatshëm me u lidh para Zotit. Abdesi, për shembull, thojmë, po pse për shembull njeri kur urinon, vetëm merr taret edhe del jashtë, edhe merr vetëm abdes. Po pse me marr gusul? Gusli është më i vështirë, sepse duhet këtë trupin me la. E në qose ti je gjunub, i papastër, ti nuk mundesh me marr abdes, po njerë du të mu la. E kur të lahësh, edhe aty numrohet edhe ajo abdesi. Por, pse merret gusli? Sepse organet e jashtëqitjes, si urinimit edhe jashtëqitjes, janë vetëm ata në lëvizje për me bo një metabolizëm, një kryerje të një gjaje. Mirë po, në rastin e gjunublëkut, krit trupi, pjesët e trupit, poret e trupit, e tjera, tash më stekojmë detare, krit janë në lëvizje, në ndjenja e tjera. Prandaj, paraprakisht, para se me la abdesin, njerë duhet me u pastru. Prandaj, thot, kur shkoni në namaz, thot, lani ftyrat e juaja, krahët e juaj, mes kokës edhe këmbët, katër gjëra. Tash i tregojmë me praktik. Por, nëse nuk jeni të pastër, duhet më pastru. Pastaj, duhet t'i largojmë gjërat që i kemi nga gishti, nga dora, që mos të na pengojnë gjatë marjes së abdesi. Pra, gjithashtu, duhet nëse ndoni në gjitëse i kemi në dorë, apo lakë, të dyerve, në gjyrë, ato duhet me la, ose lak të thonjeve, pa tjetër duhet me i largu për me marë abdesin. Ma dje edhe ato pedikyr që janë ato plastikes. Mande, e dyta, nëse ti ujin e vjedh për shtetit, unë e kom pa, një x person, i ka dy qeshme, një qeshme e ka për ujitjen e bashkës, edhe ato nuk është e regjistru me natë njësorin e ujit, dhe një qeshme tjetër e ka për mula, trupin e tjera. Një po kjo është hargjimi i asaj shtëpije. Prandaj, personat të cilët marin abdes me ujin e vjedhur,
nga shteti nuk kanë abdes. Sepse namazi nuk ka efektin ton që se ti nuk ki drejtësi, nuk ki sinceritet. Pra ndaj, duhet me pas, pra, masi thamë pas tërtin, largimi i gjanave që i pengojnë ujin, mandi duhet pra edhe me qenë abdesi, uji halal, me qenë ujin që ose dimrit e nxen me rrymë të vjedhur, nuk ki abdes, nuk i e i pas të gjunubit, më shko asë në haqëllëk më shko. Mande i thot, kushti i tret, i katërt është, që kur ti japim mes këmbëve, nëse i kemi la këmbët për para namazit, sepse kemi shkel dikund, edhe si jemi të sigurt, mirë po unë për shembul mëngjes, i kam la këmbët, jom la krejt trupin, edhe shpine i kom pastër, edhe kom marrë abdes, edhe vjen dreka, i kom pas qarap të veshme, prap në kpucat e pastërta, qarap të pastërta, qarapët, atëherë vetëm i heki qarapët edhe e vazhdoj mesin, s'kam nevoj mi la këmbët. Por, nëse i kemi të përlyta, para prakisht i lajmë, nëse dhëmbët i kemi të përlyta, profeti thot, 60 herë ka ma shumë se vapë në qose, i lani dhëmbët, po jo mërenda në abdes, kuptoni, edhe veshët që se keni të përlymë lani, së është problem, po jo mërenda në abdes. Pra ndaj, pa hum për ko, po e marim në praktik abdesin, inshalla arrim, veshta që më s'kom haru edhe dishka, ok, dhe kështu pra, thotë kur nisemi të falim namazin, i lajmë fytyrat. Si i lajmë fytyrat? Fytyrat i lajmë prej këti gishtit madhë edhe gishtit mesëm, këta gishtat, pra sa mundin me mri komplet fytyrën tonë. Pra sa mundin me mri komplet fytyrën tonë. S'kemi nevoj na mi hek shamin e me la këndej, po sidomos na gratë kemi na vështirë, kur ta marim abdesin, por sa ftyra që të shihet me njerëzi, qaqë sa ftyra e kapë që të dygishtat pra, komplet ftyrën, prej këtu e këtu, aqë kje nevojshëm edhe prej këtu ku kanë dalë flokët, deri te mjekra. Kjo pra është si përfaqja e ftyrës, ku duhet ta prek uji i abdesit. Pastaj, tash e bëjmë edhe me praktikë, pastaj e dyta vjenë, larja e duarve tuaja deri në bryla. Tashë te ehli sëneti, për shemë, kur vishin të na mësafirët si fmi, unë e di, kur lypshin me marë abdes, unë e jënë kom pak vezvese ka pastërtia, i theshë në nëste, me theshë, ku kanë na këta mësafirët, tashë banjën, këtë kanë me ma bokë, kanë me ma lakë. Pse? Sepse ti e mërshin aty, thot, abdesi merët prej edhe lahën durët deri te bryla. Mirë po, shikoni, kur t'ju vjen një more, në moler, a ju thot juve për shambull, për para i kemi pas ly derin gjysë të murit, me lak i lyshim, s'kemi pas drasa sen, më smu për ly muri, për mi e lysh në koridoret, si do mos edhe në përshkolla, i lynim me ngjyrë, me laqet ndryshme, derin gjysë. Në por na matjen si e bëjmë, ose lyerjen si e bëjmë, a e bëjmë prej në poshtë nalt, apo prej nalt poshtë. Edhe këtu thot, lani, pra, normal që e bëjmë prej lartë, prej gjysës murit, poshtë, a i bojagjiu, moleri. Pra nda i thot, dhe duar tuaja, lani fytyra tuaja dhe duar tuaja me gjithë bryla. Që do me thonë, te ehli syneti, kështu e marin abdesin, këtë qullë bëhet, me banjo, me trup, me gjitha. Pra, abdesin e marin kështu. Po, te ehli beti, sepse profeti me njëher i ka të regu Hasan Husenit, me njëher Fatimas, me njëher Aliut, pra i lajmë prej bryllave. Ani se thot lani duart derin brylla, por lahën duart abdesi merët prej bryllit, të posht, ta shë të regojmë si, sepse ti edhe kure shtrydh peshkirin, a ujë nuk shkon hava, po shkon ujë të posht. Prandaj, na nuk kemi nevoj kështu e me të hynë nër kraktu, etjera, etjera. Po, e lajmë prej kësaj pjesës, po, me rëndësi është deri të bryllat. Vazhdojmë, dhe fërkone mes kokës, sa është mes kokës? Një e katërta, për afërsisht i bjerë një,
2, 3, 4, 4 pjesë prafërsisht, pra një e katërta e kokës. Jep një fërkone, pra me ujin e, me dorën e lakt, e fërkoni këtë kokën. Por, harova me thonë, edhe një prej kushteve duhet mi pas kombët e terta. Pra, nëse i ke la kombët para abdesit, sepse ke shkel në donin dytësin, edhe i kitë lakta kombët, nuk të pranohet abdesi, duhet mi terë komët me peshkir, pastaj me bo mes. Ta shë bëjmë edhe me praktik, edhe besoj se mos dilni prej banjës së pa marë abdes. Edhe nëse nuk falesh namaz, në qoftë temën, merni abdes. Merni abdes sepse abdesi të largë është arma e besimtarit. Ama unë s'po di me falë namaz, nuk ka problem, një muj ditë vetëm abdes. Ti ashtu sa ashtu bre po i lanë dhëmët, po i bënë ato këto, merë abdesin që shpoj marë mu, unë delni për i shtëpis me abdes, keni me pa sa keni mu afru me Zotin, keni me pa që qësh ju hecin punë, trap, rap, rap, thush mërë, unë e planifikova këtë punë, unë komendu se shumë vështirë kam u kry, por për hirë të abdesit, tuaj që ma nuk lejoni vetës me dalë prej banjës pa abdes, me dalë prej shpijës pa abdes, për hirë të asaj Zoti kam ju ndihmu. Sa herë të shkoni në banjo, merni abdes. Keni me po, rini vetëm me abdes, mos falni namaz, një muj ditë, në qaftë teme, vetëm me abdes rini, e kur të vim të namazi, pastaj sa bukur. Dhe mes kokës dhe thot mes këmbëve. Mirë po, te këto përkthimet e Sherif Ahmetit e qesim në klapa, se zgudzon përkthysi me thonë dhe lani këmbët, po thot dhe i, mes këmbëve në klapa lani këmbët. Ta shë zotri, a do të mi fërku, a mi la? Ta shë zoti për thotë në Kur'an, mi fërku, mes, mi dhanë, e këmbëve edhe kokës, e ti qka ke lybre zoti me shtin klapa aty, lani. Por, ja kështu pra e vështërsojnë punën, sa ma shumë që namazi mos jetë i lehtë për njerëzit. Namazi, abdesi mos jetë i lehtë për njerëzit. Pra ndaj, dhe ja bëm prej kokës, i bim edhe mes kambe. Të nderuar miq, ka që ishte sa i përket abdesit, ndërkash për guslin, do të vazhdojmë erë në ashme, dhe tani do të marim abdesin. Gjithmonë nisësh një koncentrim me bo, se edhe kjo është një ritual që ty të afron të Zoti. Të afron të Zoti. Nuk mund është ti në marë abdes, mësmi pas me në të aty, më këshyën pas tyre, andej, këndej, me lëviz, me bo një veprim tjetër. Po, vetëm pra kështu, edhe njerë, vendosa me marë abdes, me ju afru Allahut. Pastaj, si që thamë, dora, nuk e, pse nuk lahët ftyra me dy dorë, po vetëm me dorën e djathtë, sepse dora e majtë është dora e tahretit, e pastërtisë, të vendeve tjera e tjera gjenitale. Ndërka që dora e djathtë është dorë e fytyrës, sepse me qëtë fytyrë kemi me dalë para Zotit. Prandaj, shkojmë kështu, vetëm me dorën e djathtë. Si që thamë fillim, këto dy gishta, pra gishti madhë, edhe gishti i mesëm, këto duhet me kapë fytyrën, vetëm sa e kapë kë gishti, pra, kaqë, s'kemi nevoj nami hek shamijat e andej-këndej. Edhe prej nalt, prej kësaj pjesës, deri të kjo. Që, vetëm një herë është obligative, dytën herë nëse donë. Shikoni. Sa donë, mundësh një me fërku. Hiç nuk është problem. Mirë po, një herë është obligative, dy herë mundësh, tri herë nëse e banë, abdesi prishet. Pra, me qëllim është që komplet me i shku uji në çdo pjesë të fytyrës. Kështu pra, uji pastër. Pastaj, me dorën e majtë, qesim ujin, ose
Në çeshme, edhe me një herë nalim, nëse harxhoni ujë, abdesi nuk ju bëhet kabull. Pastaj, këtë ujin, që une po e qesë, po e bëja sapë që e kom qitë, prej bryllit të poshtë, një herë, shikoni, e lagim mirë, që edhe një herë, tri herë prishet abdesi. Pra, para mendoni se po e qesë une për mi, se s'ka kuptim. Pra, prej këtu, prej bryllit, kështu jam shoni, tak, tak, edhe duhet komplet mu lag, edhe gishtat i lagni, nëse keni unaza se ndut mi hek, kjo pra dy herë. Vazhdojmë, ende su ka arzhu uje, pastaj, me dorën e djath, e mbyllim qeshmën, jo më rjedh uji, sepse abdesi jo duhet me pas kujdes e ka njerëzi nuk ka uji, ujin ti nuk e ke kryu. Edhe njëherë, ohoho, e laga unë edhe gjemperin. Dhe ka që kry me këto, pastaj, me që të dur, pra të lakta, e preki mes kokës, qështu, dhe e marim këtë ujin, me dorën e djast, e marim ujin e dorës majtë. Dhe, pra, me dorën e djast, e marim ujin e kësaj dorës, është e lakt kjo me ujë, dhe e qesim në këmbë. Shikoni, mirë po, jo me ullë në banjo. Po unë këtu s'po mundi si mja të regu juve, po që po ja të reguj. Pra, e marim me dorën e djast, e marim ujin nga krahu i majtë, dhe ja qesim këmbës, jo për mi qarape. Pra, në këtë mënyrë, deri te kjo pjesa, pra. Kemi të kjartë, edhe pra me dorën e majtë e marim ujin e krahu të djatë, pra me dorën e majtë dhe ja qesim këmbës së djatë, do më thënë prej gishtave deri te zogza, kështu shkruan Kurani. Dhe këto duar, nëse lahën, mande i shtin prapë në qeshme, abdesi prishet. A dini pse? Sepse do me thënë si ke pas këmbët e pastërta. Pra ndaj po i lanë durët edhe njëherë. Pra, mes kukës e marim këtë pjesën, krahun e majtë e pastroj mujin, e lagim, ja qesim këmbës djathë, e marim krahun e djathë ujin, që shtu e fërkojmë pra, e pastroj mujin, ashtë ritual, shpirtëror, dhe ja qesim këmbës e majtë. Mirë po nuk guxojmë me ngritë, sepse vetë për ullja, kjo për ullja, po e shihni, vetëm për ullja e ka qëllimin e vetë. Abdesi që mirët si mas e hlibetit. Shikone, sa u i kemi arru, as një gotë plot nuk e kemi arru. Tri herë pse prishet, shumë bukur, shumë bukur. Një herë është obligative. Dy herë, është dyshon dikush, ndoshta e ka mjekrën matë ma dhe sen, thot, ndoshta se kumë shpërla mirë. Tretën herë, je i dyshimt, edhe për si mas mësimeve të profetit, në Kur'an nuk shkruan asni herë, vetëm thot lani, a profetit thot vetëm një herë jam shoni, por nëse keni dyshime, atëherë për zdyti. Për streti, një gjo që prap ke dyshime, atëherë shkora hatoju njëherë, edhe merë mësoju që shë muar abdesin, ajo me arzhu 2-3 kg ujë aty, unë e kom pa njerëzit të marë abdes, shkon minimum 10 kg ujë. Abdes nuk ka. Abdes i vërtet, si mas shkollës e hlibetit, është me një gotë ujë. Anë që se je pa pastër, laj dhantë, laj kamtë, kërrejt për abdesit, ajo, po. Edhe mirë është me pjuja, po. Ok, të ndëruar miq, kaq ishte pra për sante, sa i përket surës Maide, të rjeza, mos mu ka prish, makjajë jo, se së qesune. Qo se keni vajza, zonja, qo se keni shminka, send, këto du të mi hek, me palon të lakt, e pastaj, me marë abdes, po une nuk qesë makjash, kështu që
meni her morabdes. E haide pra. Dëgjohemi pra her vetjera të nderuar miq, tani po vazhdojmë me ligjeratën jo, po me bashkëbisedimet interaktive, kush ka dëshirë mundet mu kyç, ndërka që Herolandin një akum bo herën e kalu me mjute, po sot pja bëj blok, se kjo nuk ish as pak kultur. E qashtu, hajde, ta shura hatua, po kësë. E, ok, hajde dhe gjeni, masi po di ke bidate, që shfar moderni koka këtu, me gruën, me sënde e bidate, po në diti kam su dikujt për bidatet. Zotin anë. E kështu pra të nderuar miq, kjo është një mësim shumë i bukur nga profeti Muhammed, po numër një nga Kurani. Po be sister muslima, bidati. Po dhe bidat, u kanë mësu bidat. Tybe në ditë nuk e din qka do me thonë bidat. Në risi, qfar risi, mai vjetër se profeti, se shkolla profetit a ka. A jeni sunni apo shia? Unë jam vetëm muslimane, kam qenë sunni, dërin moshën 27 vjeqare, po tash jam studiuse e sekteve, edhe shijat ishin musliman, po nuk jam shia, e ndën do shta bohëm shia, se ishin njerëz shumë të mirë, po nuk ka lidhje, edhe sunit janë të mirë, edhe shijat janë të mirë, të dyt janë musliman, po ne me rëndësi du të me pas kitabullah, dhe i të retu Resul. Unë e këtë familje në kam 99% sëni, ku gjësë është ajo mu kanë sëni, nuk është keqë. A, me qenë sekte, edhe shia janë shumë njerëzit e mirë, unë e kam plot miqë, edhe janë shiat bashkim, bashamir, jaha, shumë të mirë janë, musliman shumë të zgjut, shumë të menqën, musliman që e pasojnë e hlibetin, edhe janë musliman vla, nësë më dhe më mi thënë qafira, apo jo dashamir Jahja. Me rëndësi është Kurani edhe Ehlibejti. E dashamir, që se kiti diçka me thënë për Ehlibejtin, hajde folë.